Drejtuesi i koalicionit djathtas për zhvillim Dashamir Shej dhe Enkelejda Libeaj u ndalën këtë të premte në qendrën e Tiranës, në zonën e njohur si Tregu Çam. Pas takimeve me qytetarët, Dashamir Shej kërkoi votën e tyre në mënyrë që sipas tij tregu aktual të mos shndrohet në gropa për t'i lënë vendin pallateve. Sipas tij, qeveria aktuale ka përqendruar ekonominë në pakduar. Ishin të vegjël, po bëhen më të vegjël, po zhduken fare. Ato që ishin të mëdhenj, po bëhen më të mëdhenj. Kështu që sa kohë të jetë kjo qeverisje, nuk po them që e zgjidh kjo Shqipërinë. Do vi ditë edhe këtu pallate do bëhen, do të largohen. Po koncepti që ekonomia që e ndërtuar vetëm grumbullon ca dur, do të bjerë fukarallik. Ndërsa Ali Beaj paralelizoi fushatën e forcës politike ku ai aderon me ish-partinë e tij dhe ironizoi kontratën e lobimit $6 milion. Prokuroria ka nisur verifikimet e udhës, është flitet t'i lihet asaj se të vendos për saktësinë apo korrektesën ligjore. E fundit që duhet të thënë është me para nuk mund blihet morali politik. Kjo është një gjë që duhet injektuar te njerëzit, siç kemi bërë ne, pas një lloj financimi, madje edhe në kundërshtim me kodin zgjedhor, por në kontakte drejt për drejt me njerëzit. Si një nga ish-zyrtarët e lartë të Partisë Demokratike, Ali Beaj thotë se ka dalë në përfundim se fushata me më pak shpenzime, por me takime të drejt për drejta, është më efektive.